Mirë mbroma në Top Story. Ajo që do të shihni sot në këtë Top Story, janë dy histori që nuk janë rrëfime në fakt, janë më shumë se sa rrëfime. Kemi folur për njerëz të cilët kanë bërë ndryshime dhe kanë shënjuar gjurmët e historisë të këtyre 30 viteve për Shqipërinë apo Kosovën, por dëshmia dhe bashkëbisedimi sot me dy zonja shumë të njohura për publikun e Kosovës, më pak njohura për publikun e Shqipërisë dhe që duhet të ndodhë që t'jenë të njohura, do t'jetë një nga, le të themi, për mua një nga intervistat apo bashkëbisedimet e jetës në publik. Thënë kjo, nuk kam tepruar në asnjë fjalë, e kam reduktuar dhe do përpiqem që gjatë kësaj interviste të përmbaj në fakt admirimin dhe emocionet e dy të mbijetuarave të luftës në Kosovë me një histori krejtësisht unike. Nuk bëhet fjalë thjeshtësisht për njerëz që kanë luftuar, kanë qëndruar, kanë sakrifikuar. Bëhet fjalë për agresion, dhunë, për dhunim, për detaje tjera. Unë do t'ja lë dy të ftuarave të sotme të thonë çfarë mendojnë ato dhe çfarë duan të thonë ende, çfarë mendojnë se duan të thonë ende nga historia e tyre, për të mos prekur asnjë balanc, asnjë standard që e kanë të brëndshëm, ndoshta dhe një rihetësim të kaluarës tyre, që jo gjithmonë është i shëndetshëm, brënda vullnetit tyre, unë do t'i prezantoj publikut shqiptar, këto dy histori rënqese në nisjen e tyre, në çfarë ka ndodhur me to, në mënyrën si e kanë përballuar dhe se si janë kthyer në modele për vajzat dhe gratë e Kosovës, e unë shpresoj pas kësaj interviste dhe për një pjesë të madhe të shqiptarëve që nuk i kanë ndjekur. Mirë mbroma, të dyjave, është shumë i veçantë si formati interviste, Vasfije mirë mbroma, Shurede mirë mbroma, ju njeni në Kosovë shumë, njeni më pak në Shqipëri. Ne jetojmë në një kohë në cilën rinia dhe bota aktuale duket sikur në këto 10 vite ju shkëputur shumë historisë vetë, por jemi shumë afër historive të mëdha të sakrificës dhe të goditjeve që pëson njeriu gruaja përgjatë momenteve të errta dhe problematike të historisë. Unë dua të prezantoj vetëm pak nga historia juaj, ju do vendosni vetë se sa do thoni, por një gjë është e sigurt, të flasësh për një dhunë seksuale në publik është forcë e madhe. Ta bësh këtë me zërin e lartë të një gruaje që ja del, është model i madh. Mund të shkojmë pak mbrapa në kohë dhe të kujtohemi vitin, momentin, si ishte, si u gjendë të pambrojtura nga dhuna e serbëve. Kur ishte në vitin, ndodhi në vitin? Ndodhi në vitin 1999. Të flasësh për dhunën seksuale, publikisht, është një dhimbje që ndoshta dhe mendoj ashtu është opinioni im, deri në varre mërë me vete. E merë një forcë, e ajo forcë vjen posaçërisht nëse je non. Aty e gjen forcën. A përballosh? Ta përballosh atë dhimbje kaq të madhe, me një fjalë ku shpirti pukutet, coptohet. Ishte natë, ishte ditë, ma ribën dot skenën? Ishte ditë, isha me dy vajzat e mia. Çka më i me thonë? E di që, përmbarësh mos të thuash. Po du me mbajt vetën mos me thonë. Në opinionin tem, është që sërbët, paramilitarët, nuk kanë qenë njerëz. Më duke që ata, si kur të vishin prej, si të ishin aliens, jashtë toksor, nuk mundet njeriut t'ja bëjt do gjëra që janë qaqë në dyra, qaqë të prekshme, qaqë të poshtra,
kur edhe shtoza nuk mundet ashtu. Mi po. Kështu që unë mendoj, nuk isha dosht me shku shumë të mas. Unë mas Basfije Krasniqit, Godman, jom e dyta, që kam dojtë publikisht, kjo më ka dhonë forcë. Shumë vjetë e kam majtë dhimë të në vete. Sa vite e kem bajtur? 19, 17 vjetë, 18. 17 vjetë nuk e ke rëfyrë? Asë njëherë. Këm pas psikologat e mi në Kanada, këtu të qendra e doktoreshës Feride Rushiti, jëmë pregadit, gjdo mbramje këmë thonë, në mëngjes jëmë gati, por mëngjes nuk jëmë konë gati. Qëpër të ndalonë? Kishtë ndodhur e gjithat mbi ty, ti ishe heroina asaj vuajtjen. Qëpër të ndalonë të të thoje dhe të aqirje një maskë dhune njerëzore që në fund ditës e goditura ishe ti, e drejta ishte me ty, solidaritetit duhet ishte me ty, qëfar të ndalon të ty mos të thoje edhe dhunën. Shumë e rëndësi kjo për gratë që ndoshta s'kan këtë dhunë, shuret, por ka një dhunë tjetër, ka një dhunë tjetër. Forca për të thonë, është, ose forca për të bërtitur atë së paku, se së shëthën të thonë gjitha në publik, se juaj e ka qënë një dhunë lufta. Nuk ka qënë një dhunë personale. Personal. Dhe ajo e luftës mund të thuet në publik edhe si mision historik, juaj. Por ka dhe dhunë tjetër që të përpiqemi të jafrojmë dhe kohës në cilën jetojmë. Jo vetëm kohës së luftës në Kosovë. Qëfar të ndalon të në mëgjes që mos të thoje? Para gjykimet. Para gjykimet edhe tash që ka ndodhin, edhe ndodhin gjdo herë. Gjdo ko. Êshtë përsëri para gjykimi. Êshtë prapë të sëri është para gjykimi. Dhe për juve që ishit viktima të dhunës së luftës. Para gjykimi. Të ushtrive, të policive, të pushtusit, të agresorit, përsëri stigma ekzistonte mbi gratë edhe në kushte lufte. Të të bëj një pyetje drejt për drejt, je larguar në Kanada për t'ju larguar kësaj stigme? Sepse duhet ishe vepër heroizmi në vëndin tëndë. Duhet mbaheshe si një vepër heroizmi që po e thoje këtë goditje, këtë dhunë. Dhe unë sot të gjenë në Prishtinë, ju gjenë në Prishtinë pasi Basfija ka jeton Amerikë, ti jeton Kanada, keni ikur dhe nga stigma? Po. Nuk isha mujtë me dëru dotë.